Shumë shpejt, qyteti Pogradeci do të ketë një pamje të re. Pas prishjes së objekteve përgjatë segmentit Linë Pogradec, ka nisur zbatimi projekteve për rindërtimin e rrugës, rehabilitimin dhe gjelbërimin e bregut Liçenit. Këtë të premte, Kryeministri Edi Rama, i shoqëruar nga Zëvendës Kryeministri Niko Peleshi dhe Kryetari Bashkisë së Pogradecit Artan Shkëmbi, ka inspektuar punimet në këtë segment. Sipas kreut të qeverisë, të gjitha këto ndërhyrje do ta kthejnë bregun e Liçenit Ohrit në një nga asetet më të çmuara turistike të vendit. Objektivi është që kur të filloj sezoni, jemi në kushtet tjera komplet. Do më dhënë tjetë gjithçka e kalueshme normale dhe brënda vitit ne ta kemi kry totalisht si projekt, jo vetëm rrugën, po gjithë parkun e rikthyer mbas 30 vjetësh, siç nuk ka qenë para 30 vjetësh, me një rehabilitim që e bën praktikisht një nga zonat më të bukura turistike të rajonit dhe pa diskutime e kthen si zonë turistike me vlera të posaçme nga pamja ekologjike, nga pamja e peizazhit, nga pamja e natyrës, edhe patjetër edhe nga pamja e lëvizjes. Rehabilitimi i vijës liçenore Linë Pogradec është pjesë e programit të ndërmarrë nga qeveria për transformimin e qyteteve dhe zonave me potencial turistik. Projekti është menduar të ketë një shëtitore 17.3 km, një korsi për bicikleta, por edhe disa pikat informacionit turistik për vendaset të huaj.